Kam që për Krishtlindjet, që për Krishtlindjet, që kur doli para 2 ditë para Krishtlindjeve, videoja që bëri Buji. Jemi në mars 3 muaj, kam luftuar 3 muaj vetë, me ofendime, me sharje, me të gjitha, me të gjitha, me të gjitha, kam 2 muaj e ca, këtu nuk doli një demokrat më që duke parë në video, duke thënë që jam pa punë, kam 2 fëmijë, nuk doli. Qeshin, zhgëdhien, kënaqen, që shaj Edi Ramën, se të tjera ti marrun në kurisi kam batur vetë, për Zotin, si nuk doli një më, s'ka një biznesmen këtu, jo demokrat, po s'kan lidhje, edhe një biznesmen më të thotë, ore, dal më këtë njeri, që tash kam 2 fëmijë, në gjimnaz, pa shkollë, ore një punë, ti gjem një punë më diku më, ore një punë të thjeshtë, ore një rajë, një. Po hiç më, vetëm qeshin e ben, edhe kam, jo, unë sa isha i lodhur, edhe jam stresuar se shaj 24 orë live, ofendoj 24 orë live, shpif, 24 orë like, shpifin. Të mu usulën të mes, me vetë për i mbata të gjitha në kuris, po si nuk doli një ebre, një demokrata si ta quaj unë, që nëse ka një biznesmen, të do dalë më këtë djalë gjyna ta futim në punë, mo. Po vetëm shiko, videot bravo, je i madh, je gjigant, je kështu, je kështu, lesh me qime. Një nuk më doli që të thotë, do, hajde më këtu. Na më këtu tani këtë punë ti, ma ose këtë. Një, s'po them, po e, po një punë, bre. E qa të them unë tani? Nejse tash, unë nuk e di, po. Nuk e di, po. Sinqerisht e ri, tash e kur marr një mesazh shu stresues, shu, hop, më. Jemi të lodhur edhe nga të gjitha.